dashur miq, që shkoa të prezentojmë këtë fshat kaq të bukur, bëhet fjalë për fshatin Bellanic në komunën e Malishevës. Ajo që duhet thënë është që gjysma e banorëve të këtij fshati janë të zhvendosur në përvende të ndryshme të botës, pra janë jashtë Kosovës, por ajo që i bën të veçantë këta banorë, të cilët jetojnë dhe veprojnë krejt dikun tjetër, është dashuria e madhe dhe përkushtimi që kanë që fshati i tyre, ndonëse vizitohet vetëm një herë në vit, hajde të themi edhe dy herë brenda vitit nga ta, të duket në mënyrën më të mirë të mundshme dhe aty janë bërë investime të mëdha pikërisht nga mërgjimtarët tonë. Ajo që më bëri shumë përshtypje është që Batiri ka cikur edhe një detaj për ne, thotë se llogaritet në këtë fshat të jenë 10 hektar hapësira publike për rregullimin e ambientit. Pra, një fshat shembull për të tjerët, një fshat shembull edhe për mërgjimtarët e Kosovës, të cilët u takojnë viseve të tjera të vendit tonë, të cilët ndonëse jetojnë dhe veprojnë jashtë, të duhet të mendonin pak kës më shumë për vendet e tyre. Ata realisht mendojnë shumë dhe secili prej nesh që kemi një anëtar të familjes në mërgjim, jemi më fort ekonomikisht, por duhet të mendojmë edhe tutje, jashtë pragut të shtëpisë sonë. Ambientin në fshatrat, në vendet në cilat jetojmë, është shqetësore që duket bukur, që më pas një të mësohemi të njëjtën pastërti që e kemi në shtëpi, ta kemi edhe në lagje e në pjesë të tjera të fshatit. Një rëfim shumë interesant na pret tani nga Bahtir Sakolli. Jo larg Malishevës gjendet fshati Bellanic me 4000 banorë, 400 shtëpi. Shkolla e fshatit, ambulanca, ndryqimi publik, trotuarët e veçma se vendet argëtuese me gjelprim jashtojnë hjeshin këti lokaliteti. Mërgjimtarët, por edhe bizneset e fshatit në përmjet Fondacionit Bellanica, kujdesen për zhvillimin e fshatit. Fondacioni Bellanica është themeluar në vitin 2018, do thotë është viti tretë i funksionimit kësaj OEQ, është OEQ vendore. Kjo është themeluar nga një grup intelektual këtu në Bellanic, ku në përbërje të vetë ka inxhinier, ka arkitekt, ka mjek, ka ekonomista, ka profesor, bile dhe ka dhe doktor shkence që janë në kadrë të fundacionit, përkasisht udhëheqës këti fundacioni. Domeni i fundacionit është humanitar, mirë, por na kemi edhe një statusin i përfituesit publik që na mund të kryejmë punë edhe në sektor tjerë. Kryesisht jemi fokusuar përveç humanitetit edhe në ambient, edhe në arsim, edhe në infrastrukturë. Do të kemi kryesisht donacionet vijnë prej mërgjimtarëve, ata janë donatorët kryesor, po vijnë edhe për donatorëve tjerë këtu në vendor. Janë kryesisht janë Bellanicës, po ka edhe nga komuna tjera. Ka nga fshata tjera të Malishevës, po edhe ka nga komuna e Suarikës. Janë kryer goxha shumë investime këtu, edhe në infrastrukturë, edhe në ambient, janë mbjellë shumë drojë, ka ulse, ka shporta, do të ka përgjithsisht ka është një infrastrukturë, do të goxha e kompletuar si fshat. Ata përmes mjeteve të tyre paguajnë mirëmbajtjet e fshatit për të pastruar, sipas sezogajt për krahja financiare për shkon duke ushtuar. Se banorët e këtij fshati të Malishevës kanë vullnet për të mirëmbajtur ambientin, e pranojnë edhe aktivistët e fshatit. Pothuajse në çdo 100 metra ka aty vendosur ashporta, prandaj mbeturinat jashtë kësaj hapësire vështirë se gjenden. Jetoj dhe punoj që 32 vite në Gjermani në Minhen, është krenari e veçantë të jesh banori këtij fshati për shumë arsye, po ndër arsyet më të veçanta që është për ne si mërgjimtarë është se banorët e këtij fshati që jetojnë jashtë janë aq të etur për atdhe, aq të etur për vendlindje, saqë çdo ndjerës, çdo mundi që e bëjnë dhe e punojnë dhe e fitojnë e mërgat, mundohen atë centin e fundit me prunë këtu në vendlindje për financim, për ndryshim të i venit, për zbukurimin e fshatit, për çdo zhvillim që ka nevojë ky fshat i yni. Unë jam edhe pak pjesë e Fondacionit Bellanica, neve na kanë ndihmuar dhe komunën shumë në me do donacionet komunës që kena marrë, po në shumicën e rastëve, dhe ma bashkëfshatartë është interesant ceket, se por nëse kërkohet diçka edhe shohë që është e nevojshme në këtë fshat, është problem të ju kërkosh aty në ata e japin me aq vullnet, me aq dashuri për këtë vend që është e pa mundshme ti të ju kërkosh e thojnë ata jo, ata mërgjimtarë që i kemë fshatit tonë. Po nëse vrejnë diçka që duhet këtë fshat, ata na trokasin neve në dyrë që të shkojmë të ndihmojmë, ta bëjmë për fshat një ndryshim edhe me gjatë vullnet që e kanë edhe a bon kë ndryshim edhe ke bukuri që pa shifë të sot me këtë gjelbreme të të mira që i ka kë fshat. Unë e këmë punu në 18 vite në Gjermani, e ju më këthyjen, e tashti e kemi marë një biznis të fabrikës,
E ta shtë djem për vazhdojnë. Kështu që edhe është një mirësie jeme si kom pas dëshimi një mu fshatit, edhe jëmë të një mu. E kështu që e kom një ditë mire për fshatin tim, për komunin Malisheves, për rreth fshatra, edhe jëmë i knaqëm me punën, si tash ma ka në vazhdu djemët. Jëmë i knaqëm shumë me fshatin Bëllënis. Fshatin Bëllënis është një fshat i mirë, si kem abonantën shkollën, kem lokalet, edhe tana kushtet, fondacionin shumë mirë ka hecë, parqet i kemi të mira. Në këtë fshat është hapër edhe fabrika për prodhimin e maskave që ka punësuar afro 100 gra e vajza nga Bellanica dhe Rrëthina. Por kjo fabrikë përkra edhe zhvillimin e fshatit dhe krijimin e kushteve për jetë më të mirë. Po na si fabrikë e maskave një e mirë se kanë kontribuar në uljen e papunësisë. Të paktën shumica këtu janë të nivelit femëror, femra që punojnë. Edhe e kanë po që e kanë gjetë rahatinë edhe atë modestinë orarat ndryshme të punës, e bojnë një punë me zilë, e bojnë një punë shkëllqyshme. Sot dhe pak, nasi fabrikë kemi arritë në fshatin tonë edhe fatë e për rrëth, që të ullë një pak pamunësien dhe të kem një jetë pak ma ndryshe. Ma ndryshe në atë kuptimin ma në onën financiare, po dhe në onën logike që punohet edhe që kanë bojnë një traditë punë. So, i përket organizimit të fondacionit ne jemi kontributantë dhe jemi kena përkra për fillimit, po dhe tashtë të zdohet në përkras iniciativa që bëhet mirë për vendin që do më të fshatin tonë. Por edhe zhvillimi i perimtarisë nuk mungon. Jemi në Shatrolli, në serën e ti, kam bjellë shumë fidan me interes për buqit. Lulje sezonale, dreza, domate e speca, veç janë gati, pritet për mishtimi i motit e mbjellë e tyre. Kur flasim për perim kulturë në fshatin e Bellanisë, kemi tokë shumë pak. Domon që mundëm me mirë jashtë serav. A për sera muj mu marë shkohu se i plëcohen kushtet për me. A për jashtë nuk kemi mundësi për atë arsye se nuk ka sistem të itjes. Për ato nuk muj mu kultivu. Po Bellanica është njofti fshatë për kultivim në rrushit. Ka një tokë, jashtë zakonisht mirë, dhe ma për kultivim në rrushit, dhe ma janë ma qysh atëherë, plesë tonë, janë ma me kultivim të rrushit. E tashtë kove të fundit, dhe ma këna fillu edhe me kultivimin e pemve, si që janë molla, dardha, po une si prodhus, dhe ma jam që 18 vite e kom dërtu këtë serë vetë, me mjetet mija, pa forcën e asë kujtë. Si kam përfundu fakultetin e bujqësisë, jam marrë me kultivim të perime, të fidanë më të shumëti, edhe kështu që sëda ditë e kam si traditë punët. Më shumëti kam të mbjellura fidanët e specit, tranguj, domate, si që sheni këtu. Kam edhe disa drezë, kam edhe lule sezonale, cilat edhe ato shamëll, kur të piqin kushtet jashtë, fillojmë edhe me to. Më marë. A mund tjetuat? Sigurisht, mund tjetuat. Oshë një veprimtari jashtë zakonisht e mirë, po kove të fundit jenë nërë dhe me honë kushtet që nuk pa mujnë edhe fartë një balafaqume se pa jenë problemet më të maja. Sidomos të ka hypë kosteja e prodhimit. Kër flasim për prodhimin e fidanëm, ka hypë koste. Farat hibride pa jenë shumë shtrejta, në zemje pa duhet më bo pragaditja për nëzemje, edhe kështu që nuk e qmimi i fidanëv karo. Pejsazh i bukur në Tiror, vendi pasër, rjedha e bukur e lumit, e bëjnë që Bellanica të jetë fshati me pamje ndoshta me të bukur në Kosovë. Vret një natyrë ma gjepse me bukurit e saj, ajer të pasër, vendi karakteristik me mali, shtypi të bukura, pasër ti dhe të gjitha këto, ofroj një pamje të ljarëmishme dhe të jashtëzakonshme. Ky vend banim shtrihet në pjesën lindore të territorit të komunës që Malisheves, ljarë nga qendra komunale 7 km dhe gjendet në anën e majtë rrugës rajonale Malishev-Duhur.